të 63 rritë të përtaktuar për të infektuar COVID-19. Në repartin e infektivit pranë spitalit rajonal Durrës janë të ezauruar, që do thotë aktualisht numri pacientëve të shtruar është i lartë dhe kapacitetet janë të mbushura. Konkretisht janë 68 pacientë. Ndërkohë, 20 të tjerë janë duke qëndruar në urgjencë, ku do të vendoset nëse do të shtrohen në spital apo do të rikthehen në banesë për ta marrë atje shërbimin mjekësor. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë paraqitur në repartin e urgjencës 28 persona me shenja klinike të COVID, nga të cilët 8 janë shtruar në spital. Në repartin e reanimacionit janë aktualisht 2 shtretër të lirë. Pavioni për të infektuarit nga COVID pranë spitalit rajonal të Durrësit u hap më 16 shkurt. Vetëm në ditën e parë të hapjes të këtij reparti u shtruan 50 vet pozitiv COVID dhe të dyshuar.